Përshëndetje, mirë se keni ardhur në këndin e ekspertit. Si çdo ditë të premte, jemi në hapësirën e shëndetit. Do flasim sot për një patologji shumë të rëndësishme. Do flasim për pjesën e ginekologjike. Kemi të ftuar në studio doktoresh Ledja Toro, ginekologe, pranë Spitalit Salus, ku më përshëndeten pa humbur kohë. Përshëndetje dhe mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Do prezantojmë në këtë moment edhe temën për cilën ne do diskutojmë sot. Është një temë me një rëndësi të madhe, duhet theksuar, pasi shumë teleshikuese na kanë shkruajtur për të trajtuar këtë temë në studio. Do flasim për fibroma uterine, mishi huaj ndryshe, në gjuhën popullore, çfarë është mishi huaj, nga se shkaktohet, dhe cilat janë shkaqet dhe rreziqet për shëndetin, dhe si kurohet kjo sëmundje, pra mishi huaj. Në këtë momente e nisim bisedën me doktoreshën. Mishi huaj, nga se shkaktohet? Fibromiomat uteri është patologjia benigne më e shpeshtë të grave të moshave riprodhuese. Është një ndër patologjitë për cilat paraqiten më shpesh në departamentin e ginekologjisë. Është një sëmundje që ka natyrë krejtësisht benigne, që karakterizohet nga një rritje e shtresës muskulare të mureve uterine, një rritje deri diku e pakontrolluar, në formën e disa noduseve ose në formën e disa gungave, të cilat e marrin origjinën pikërisht nga muskulatura e lëmuar e paretit uterin. Këto mund të arrijnë për masa të ndryshme, nga për masa shumë të vogla, mikrofolikulare, deri dhe në për masa shumë të mëdha, se shikojnë dhe në ekran në një prerje pasi është e nukleuar nodusi. Pra kemi, ja, e sqarojmë në këtë moment, jemi duke ndjekur çfarë? Kjo fotoja çfarë tregon? Atëherë kjo është një foto makroskopike, një nodusi të ekscizuar me kirurgjikalisht, pasi është hequr nga pareti uterin. Shikohet fare mirë që është një nodus me përmbajtje edhe të muskulaturës në brendësi, por edhe të indit fibroz, dhe prandaj jep karakteristikën tipike këtyre masave, masa shumë të forta, në forma të rregullta, të rrumbullakta, të kapsuluara me një pseudokapsul, që vendosen pikërisht ose në brendësi të paretit uterin, ose në të projektuara nga jashtë, në mbështjelljen e jashtme, ose nga brenda në brendësi të kavitetit. Këto janë pikërisht ato që quhen ndryshe ose mishi huaj i mitrës. Pra, kjo që kemi në ekran në këtë moment është mishi huaj, është pamja tipike, makroskopike e një fibromiome, e një nodus uterin, ose ndryshe një leomiome, ka emra të ndryshme për ta identifikuar. Ndërkohë, do kalojmë tek një foto tjetër në këtë moment, e kalojmë dhe e sqarojmë, sepse është mirë dhe kur ilustrojmë me foto doktoresha, sepse edhe për të shkaktuar më shumë impakt edhe viziv të publikut. Edhe teleshikuesit janë më të qartë. Siç thash, janë patologji që prekin kryesisht gratë e moshave riprodhuese, përgjithsisht piku i tyre është 35-45 vjeç, sepse për nga vetë natyra e tyre, ato janë masa që ndikojnë shumë nga hormonet. Pra, në periudhën e ndryshimeve të mëdha hormonale, me rritjen e estrogenit dhe të progesteronit, ato pësojnë një lloj proliferimi, i përgjigjen shumë mirë kësaj lloj rritje, për shkak të receptorëve të shprehur që ato kanë në sipërfaqe ndaj këtyre hormoneve. Ktu është projektuar pikërisht se si janë të vendosura uterusi, ovaret dhe si duket me një pamje 3D, një uterus fibromatoz, dhe shikohet fare mirë edhe lokalizimi i tyre. Fare mirë shikohet në pjesën e jashtme të mitrës, e projektuar nga abdomeni, një nodus i pedunkuluar me një këmbës të vogël, një formacion i cili mbahet në atë kërcell kaq të hollë, dhe që mund të arrijë për masa shumë të mëdha. Këto janë me për masa normale, por mund të arrijë me për masa shumë të mëdha dhe gjigante, sa një shalqi, sa një pjepër. Madje ndonjëherë mund të okupojnë edhe pjesë të mëdha të abdomenit, sa gratë mund t'i ndjejnë dhe mund t'i prekin dhe vetë me dorë si masa të forta. Këtë është një pamje ekografike, në fakt, pasi kalojmë të pjesa se si diagnostikohen këto noduse, është një pamje ekografike, një ekoje transabdominale, ku shikohet fare mirë një nodus, shikohet ai informacioni rrumbullakët. E kemi të kjo pjesa lartë, doktoreshë, apo pjesa poshtë? Është të pjesa më majtasteje. Te jemi. Kjo është zona kur kemi të bëjmë me projektuar një nodus fibromatoz, si mund të duket në ekografi, që është edhe ekzaminimi i parë dhe shumë i rëndësishëm i diagnostikimit të këtyre masave. Cilat janë ato simptomat të cilat ne na paralajmërojnë që kemi të bëjmë me këtë lloj patologjie, se kemi të bëjmë me mish të huaj në mitër?
thash që deri 25% e grave të moshave riprodhuese preken nga fibromiomat, por vetëm 25% e tyre ose më pak janë simptomatike. Pjesa më e madhe mund të diagnostikojnë fare rastësisht në ekzaminime rutinë ginekologjike ose gjatë një ekzaminimi bimanual ginekologjik ose kur bën një eko abdominale ose një skaner ose një ekzaminim tjetër për arsye të tjera, për patologji të tjera. Shenja tipike kur gratë janë simptomatike me fibromioma uter janë hemorragjit. Hemorragjit të cilat mund të jenë në formën e një zgjatje të ciklit menstrual, që ne quajmë ndryshe menorragji, pra kur një cikël menstrual zgjat më shumë se sa 8 ditë dhe vazhdon, mund të jetë hemorragji e shprehur me copa, me koagula, asa mund ta anemizoj grua në një periudhë të shkurtër kohore. Por mund të jenë edhe hemorragji të tjera që mund të jenë në periudhën intermenstruale, ose hemorragji të cilat rrallë mund të jenë edhe postkoitale ose pas aktit seksual. Përgjithsisht, pra hemorragjia është shenja alarmit, sepse një rrjedhje e pakontrolluar e gjakut, veçanërisht jashtë periudhës së ciklit menstrual, është një shenjë alarmit për cilat zakonisht i drejton gratë në shërbimin ginekologjik. Por jo vetëm kjo, mund të jenë dhe dhimbjet të cilat vinë shumë si rezultat edhe i përmasave të fibromiomave, por e si rezultati efekteve kompresive që ato bëjnë në organet pelvike. Për shembull, mund të jetë në formën e një diskomforti pelvik, ose mund të jetë në formën e një dhimbje mesi, mund të ketë dhimbje gjatë aktit seksual, mund të jetë një dhimbje të cilën nuk është se lokalizon saktësisht se ku gjendet, por e ndjen në formën e diskomfortit. Pra dhe dhimbja është një shenjë jo tipike dhe jo specifike për prezencën e fibromiomave, por zakonisht është një shenjë orientuese që e drejton drejt. A duhet të tremben femrat në momentin që femrat nuk duhet të dëgjojnë që kanë mish të huaj në mitër? Okej, prezenca e një nodusi fibromatoz, pavarësisht se ka emrin tumor benign, nuk është arsye për të shqetësuar. Thash që preket një përqindje shumë e madhe e femrave nga kjo patologji, por duke qenë se është benigne, e mirë kufizuar, nuk metastazon dhe më pak se 1 në 1000 raste, pra më pak se 1% të përkthyer ndryshe, ajo ka efekt që të malignizohet dhe të shndërrohet në një sarkom. Pra mundësitë e transformimit malign të saj janë shumë të pakta, ajo zakonisht i rri dhe i shton përmasat e saj aty in situ, pa u metastazuar, pa u përhapur në organet e tjera. Pra ka një sjellje krejtësisht benigne. Sigurisht që ka edhe forma, siç është sindromi i Reed, në cilin përveç se prezencës së fibromiomave uterine, ka edhe prezencë të fibromiomave në nivel në lëkurë, ka prezencë edhe të fibromiomave jashtë mitre. Por mund të ketë edhe prezencë të një kanceri renal. Prandaj quhet sindromi i Reed. Ky është një sindrom që zakonisht është i trashëgueshëm, vjen si rezultat një mutacioni që trashëgohet si patologji autosomale dominante, por që është shumë i rrallë. Dhe ka edhe këto shenjat e tjera për cilat të orientojnë drejt. Cilat janë efektet, doktoresha, mbas ndërhyrjes që bëhet tek mishi huaj në mitër? Efektet që ka pas një ndërhyrje. A ka rrezikshmëri mos mbetje e një shtatzanie? Atëherë, duhet ta ndajmë këtë problematik. Kemi të bëjmë për këtë? Duhet ta ndajmë këtë problematik. Atëherë, pas trajtimit kirurgjikal, që presupozohet që është një trajtim definitiv në rastin e një histerektomie dhe një trajtim që ndoshta mund të ketë nevojë edhe për intervente të tjera në rastin e një enukleimi, problemi është që kemi rekurencën. Rekurenca është një problematik mos e zakonshme në rastin e fibromiomave uterine. Rekurencat mund të jenë pra rishfaqja e nodusit përsëri edhe pas ndërhyrjes kirurgjikale ose pas trajtimit medikamentoz. Ato ose mund të shfaqen në vendin ku kanë qenë më përpara dhe të rikrijohen prapë aty, ose mund të shfaqen në një lokus tjetër, në një sit tjetër, përsëri në mitër. Dhe përgjithsisht koha e shfaqjes së këtyre rekurencave shkon nga 3 deri në 5 vjet pas interventit. Dhe ndonjëherë arsyeja se pse u sugjerohet femrave që të bëjnë histerektomi, sidomos kur janë në periudhën e perimenopauzës, është pikërisht kjo, që të mos i nënshtrohen edhe riinterventeve për shkak të ripërsëritjes, për shkak të rekurencave të larta që kanë fibromiomat uterine. Shumë e qartë. Kjo do thotë që nuk ka ndonjë gjë për të shqetësuar, jo, nuk ka absolutisht asnjë gjë për të shqetësuar. Mjafton të jenë në ndjekje periodike të vazhdueshme. Në rast se një grua që është diagnostikuar me fibromiom uterine, fillimisht mjeku mban një qëndrim konservativ ndaj saj ose një qëndrim pritës. Një qëndrim ky që është i kushtëzuar nga gjendja klinike e gruas, nga simptomatologjia e saj, nga mosha e saj, nga dëshira për ta ruajtur ose jo uterusin. Nëse kjo grua dëshiron të ngelet shtatzane në të ardhmen,
ka disa faktorë që e përcaktojnë qëndrimin e mjekut përballë një fibromiome. Por që është më e rëndësishme është situacioni klinik i gruas, për masat e fibromiomës, numri i fibromiomave, fakti nëse janë të ndërlikuara ose jo, janë ato që përcaktojnë vendimin klinik të mjekut, gjithmonë në bashkëpunim me gruan, duke respektuar dhe vullnetin e saj, dëshirën për ta ruajtur mitrën. Nëse kjo grua është e aftë ose jo, ti nënshtrohet kontrolleve periodike 6 mujore. Pra, njësër faktorësh mjek pacient përcaktojnë qëndrimin klinik që mbahet përballë një fibromiome. Gratë mund të ndjekin në vazhdimsi fibromiomat në një ndjekje dinamike çdo 6 mujore, sigurisht me vizita ginekologjike dhe ekografike, për të parë nëse këto fibromioma ndryshojnë sjelljen e tyre, rriten, i rrisin për masat, komplikohen, sepse fibromiomat përveçse se mund të ndërlikohen me hemorragji dhe me këto shenjat e tjera, mund edhe të ndërlikohen. Mund të ndërlikohen në formën e nekrozave, mund të pësojnë fenomene nekrotike, intet që ndërtojnë fibromiomën, si rezultati mos mbështetjes, mos furnizimit si duhet me gjak, sepse duke rritur shumë për masat e tyre, nuk arrin dot që ta mbështesin si duhet furnizimin me gjak të tyre dhe pësojnë një lloj nekroze. Po kjo lloj nekroze pastaj shoqërohet edhe me simptomatologji, jo vetëm lokale, sepse shoqërohet me dhimbje, shoqërohet me probleme të tjera, me mbrojtje muskulare e tjera, por shoqërohet edhe me një dëmtim të gjendjes përgjithshme të gruas, me temperaturë, me leukocitet e larta, pra manifestohet si një lloj infeksioni i përgjithshëm. Mund të komplikohen, mund mbivendosen fenomene nekrobiotike, mund të kalcifikohen, dhe imazhet ekografike janë shumë interesante kur ato kalcifikohen, si rezultat i mbivendosjes së kriprave të kalciumit, dhe ndodhin zakonisht në menopauzë, mund të pësojnë degenerime kistike e tjera. Pra në varësi të mënyrës se si ato e kanë ecurin, përcaktohet edhe vendimi se si duhen trajtuar. Në këtë moment do doja të anoncoja numrin e telefonit, të gjithë ata të cilët i kanë rënë numër të vjetër, i kërkojmë ndjes, kemi një problem në atë numër, ndërkohë mund të na telefononi në këtë numër telefoni, i cili do t'jetë i afishuar poshtë ekranit ton. E kemi në këtë moment dhe mendimin e regjis, na ndihmon me numrin e telefonit i cili është i afishuar poshtë ekranit ton për të gjithë ju të cilët keni një pyetje, një paqartësi, dëshironi të konsultoheni me doktoreshën ton. Ne flasim sot pra për një temë shumë të ndjeshme, një temë shumë të rëndësishme për sa i përket femrave. Dhe pak më përpara doktoresha ju përmendët edhe target moshën ku preken më shumë, janë më shumë të rrezikuara femrat. Janë më shumë të rrezikuara femrat e moshave riprodhuese. Ndërsa në femrat që shkojnë drejt menopauzës, ose kur arrihet menopauza. E kemi një telefonat, ndërkohë ne do fillojmë sërish këtë bisedë. E përshëndesim menjëherë telefonatën, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Nëjësitët kemi në studio, ju na telefononi nga cili qytet? Nga Durrësi. Nga Durrësi. Cila është pyetja juaj? Doja të pyesja ginekologen, kam 9 muaj që kam lindur vajzën dhe akoma nuk më kanë ardhur perioda. Edhe doja të pyesja ginekologen, cili është shkaku ose arsyeja që ndodh kjo? Pyetja juaj, ankesa juaj nuk është se lidhet shumë me temën e sotshme, megjithatë, unë nuk e di nëse ju jeni ende në laktacion, e ushqeni akoma fëmijën tuaj me qumësht. Atëherë, një ndër arsye se përse nuk vendoset cikli menstrual rregullisht pas lindjes, është edhe fakti që prolaktina e lartë është një faktor pengues ose frenues që vepron direkt në boshtin hipotalamo-hipofizar dhe frenon në këtë mënyrë. Pra është si një lloj kontracepcioni natyral, pra që ju pengon ju dhe nga shtatzanit e padëshirueshme, por edhe në rivendosjen e një cikli menstrual. Megjithatë, edhe pse jeni në periudhë laktacioni, edhe pse kanë kaluar 9 muaj nga lindja e fëmijës tuaj, edhe kontrolli ginekologjik është i rekomandueshëm në këtë rast. Nuk e di nëse keni bërë pas lindjes, muajin e parë ose muajin e dytë pas lindjes, atëherë një rikontroll normal ginekologjik është i rekomandueshëm në këtë rast. Faleminderit. Faleminderit juve për telefonatën, ndërkohë ne do më presim do tjera telefonata në numrin tonë të telefonit 068 60 888 39. Për të gjithë ju të cilët jeni duke na ndjekur në këtë moment, mund na telefononi në këtë numër telefoni për të bërë dhe ju pyetjen tuaj doktoreshës son. Po, e vazhdojmë bisedën aty ku e lam. Lajmi mirë në këtë histori është që kemi telefonat. Alo. Alo, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje.
Kënaqësi të kem në studio zonjë, ju na telefononi nga cili qytet? Nga qyteti Mjekut. Nga Samila. Cila është pyetja juaj për doktoreshën? Zonjë? Doktoresha, më falni. Pyetja. Ju lutem mbajni. Ju lutem 9 vjeçë. Mbajni mirë telefonin në mënyrë të tillë të kemi një bashkëbisedim të qartë në studio. Po, vazhdojmë. Jam 39 vjeçë. Është 39 vjeçë. Edhe cikli më kalon bosh 2 muaj, për kam dhimbje shpinë shumë. Cikli juaj menstrual është i rregullt, zonjë, ju vjen datë më datë çdo muaj? Po, datë në datë më pasat, për shumë nuk më majnë, 3 ditë më ka pas majnë, për 2 muaj. Ka një kozjate 3 ditore. E ndjeni që e keni në kozjate më të shkurtër se sa më përpara? Po. Edhe si fluks menstrual është i rregullt, besoj? Po, bone, e konë më nëzorë me mishë të huaj mitë. Okej. Do me thënë, jeni diagnostikuar me mishë të huaj në mitër. Me qëfar për masa është zonjë? Masën... Një vezore, sa nuk ka zmaloha, sa një vezore shumë ka. Po, tani, bosh 2 muaj që kam shumë dhimbje në shpinës. Okej. Zonja është diagnostikuar me mishë të huaj në mitër, informacion se sa, ku, nëse është i vetëm, apo nëse ka fibromiomat të tjera, zonja nuk na e dha si informacion, këto janë detajet të cilat shifen gjatë vizitës ginekologjike dhe gjatë ekos. Fakti që është ka dhimbje, tregon që është një fibromiom simptomatike, dhe që normalisht ka nevojë që të trajtohet. Trajtimi, siç thash dhe siç e shpjegova edhe më përpara, varet shumë nga fakti nëse se gruaja dëshiron ta ruajë mitron, nëse fibromioma është e madhe, se ku është lokalizuar, sepse nëse fibromioma është lokalizuar në brendësi të kavitetit të mitrës, që ne e quajmë ndryshe submukozale, po, dhe projektuar nga kaviteti, atëherë qëndrimi që mbahet në këto lloj raste është një ndërhyrje histeroskopike dhe trajtimi bëhet me anë të rrezikimit gjatë histeroskopisë, përveç se vizualizohet dhe diagnostikohet saktë, ajo edhe rrezekohet, hiqet dhe materiali pastaj çohet për biopsi. Në rast se është intramurale me përmasa të vogla dhe nuk shoqërohet me hemoragji, sepse ato ciklin menstrual e kishte të rregullt, më zgjasë deri në 3 ditë, në këto lloj rastesh sugjerohet një qëndrim ndjekës ekografik. Çdo 6 muaj të bëj ekografin për të parë se si shtohen apo se si ndryshojnë përmasat, apo nëse se ka tendencë ose jo që të deformojë kavitetin e mitrës. Pra duhet të jetë gjithkohës duhet të jetë në kontrolle periodike, çdo 6 mujore, dhe në qoftë se mjeku juaj e gjykon që mund të fillojë një trajtim farmakologjik, alternativat janë nga më të ndryshmet, duke bazuar te simptomatika juaj, por edhe tek fakti nëse një mjekim i caktuar është i dëmshëm apo i dobishëm për ju. Doktore më tha, jo mjekim e tha, nuk të jap doktor. Nuk ju ka rekomanduar mjekim medikamentoz. Në këto raste për dhimbje... Kjo është moshë 20 vjeçë, tha? Që më bëshë e për e të, se ndryshë e tha, mjekim e të doktor. Atëherë, duke qenë se mjeku juaj ju ka sugjeruar mënyrë trajtimi kirurgjikal, sigurisht që ka pasur arsye dhe indikacionet e veta për ta bërë këto. Gjithsesi, edhe nëse nuk ju ka sugjeruar një mjekim hormonal për ta provuar se si do heci, edhe përdorimi antiinflamatorëve jo steroid, ibuprofeni 400-600 mg nga goja, edhe për dhimbjet një paracetamol i thjesht bën punë, nuk është se janë të kontraindikuar. Pastaj, duke qenë se është ajo që shpjegova, që kur këto femra kalojnë në menopauzë, kur afrohen moshës së menopauzës pas 45-tave, duke qenë se bie niveli hormoneve dhe bie furnizimi me gjak e fibromiomave, ato kanë tendencë të regredojnë, të zvoglohen, të ulin përmasat e tyre, të atrofohen, sepse nuk ka stimuj që këto të vazhdojnë të rriten në vazhdimsi. Dhe prandaj, derisa të arrijë një farë periudhe moshe gruaja, derisa t'i afrohet menopauzës, në këtë rast mund të mbahen edhe regjime pritse. Por nëse është simptomatike dhe fibromioma është e madhe dhe shoqërohet me ulje të kualitetit të jetës së gruas, dhe nëse se mjekimet për cilat nuk e di se për çfarë arsye doktoresha u ka kontraindikuar, rezultojnë të pasuksesshme mjekimet konservative, atëherë kirurgjia është e pashmangshme. Do flasim edhe për metodat kirurgjikale. Patjetër. Ato që janë më pak invazive dhe që përdoren më shumë në botë dhe që aktualisht ne i ushtrojmë rutinë në spital.
në spitalin Salus, kështu që në vazhdimsi. Patjetër. Ndërkohë, të gjitha ata edhe njerëz që janë duke na ndjekur në këtë momente mund na telefonojnë në numrin tonë të telefonit, i cili është afishuar poshtë ekranit. Unë dua ta përmend në këtë momente, pasi me numrin e vjetër kemi pasur një problem teknik. Numri është 068 60 88839. Kendi Ekspertit. Jemi në rubrikën e shëndetit, më presim të gjitha pyetjet, të cilat zonjat kanë përse i përket mishit të huaj në mitër. Po, zonjë, mirë se erdhët në studio. Mirë dita. Kënaqësi të kemi në studio, ju na telefononi nga cili qytet? Nga Petelena. Cila është pyetja juaj, zonjë? Jam në moshën 39 vjeçe. 39, po? Dhe më vinë periodat një vit. Një 2 vjetë, një vit e gjysmë. I vinë menstruacionet? Edhe njerë të lutem, mbaje mirë telefonin dhe ngrije pak zërin, po? Po. Jam në moshën 39 vjeç. Po. Më vinë periodat një herë në një vit e gjysmë. Ju vinë shumë radhë, një herë në vit, një herë... Kam një rënjtje shumë të madhe në këmbët, në barku, në fytyrë, në trup. Zonja ka bërë vizita ginekologjike, është drejtuar ndonjëherë të ginekologu për ta parë këtë problem? Po. Dhe? Çfarë ju kanë thënë, zonjë? Çfarë ju kanë rekomanduar? Nuk kanë thënë që nuk ka hormone shumë të zhvilluara. Nuk ka hormone shumë të zhvilluara. Okej. Atëherë zonjë, ndodh që në periudhën, atëherë nëse se ju keni bërë një bilanc hormonal dhe në bilancin hormonal që ju ka bërë mjeku juaj ginekolog, ka konstatuar që niveli hormoneve tuaja janë nivelet e hormoneve të menopauzës ose afër menopauzës, atëherë tregon që ovaret tuaja nuk janë më prodhuese, tregon që ju po jeni afruar menopauzës dhe 39 vjeç konsiderohet një menopauzë parakoshme. Arsyeja pse instalohet një menopauzë parakoshme mund të jenë nga më të ndryshmet. Mund të jetë insuficiencë ovariale që mund vi nga problemet nga më të ndryshme, rrezatimi, kimioterapia, mund të jetë autoimune, mund të jetë thjesht një mosprodhim, një paaftësi e ovarit për të suportuar trupin më me hormone. Mund të jetë një problem që mund të jetë lokalizuar në ovare ose i lokalizuar në katët e tjera që kontrollojnë ovarin, në hipofiz ose në hipotalamus. Këtë lloj bilanci, sigurisht në varësi të nivelit të hormoneve, e bën vetëm mjeku ginekolog dhe është ai që duhet ta dyshojë ose duhet ta përcaktoj këtë lloj shkaku. Ideja është që nëse se jeni në menopauzë të parakoshme në këtë kohë, mirë është që të konsultoheni me të dhe për mundësinë e marrjes së terapisë hormonale zëvendësuese në mënyrë që simptomat dhe pasojat e menopauzës të mos jenë të menjëhershme dhe kaq të shpejta në këtë kohë. Kështu që përveç kësaj, gjithsesi kontrollet me ginekologjike duhet të jenë të vazhdueshme. Ndërkohë, kalojmë tek një tjetër pyetje në këtë momente. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Ndërkohë që telefonata të jetë gati në studio, ne më presim të tjera pyetje në lidhje me temën që ne po diskutojmë në studio, fibroma uterine. Ndryshe në gjuhën popullore mishi huaj. Të gjitha ju zonja të cilat keni hasur në këtë problem dhe dëshironi të dini për më tepër dhe në rast se ju jeni duke u mjekuar dhe dëshironi të konsultoheni me ginekologun tonë të cilën ne kemi ftuar në studio, jeni të mirëpritura. Kështu që na kontaktoni në numrin tonë të telefonit 068 i cili është afishuar poshtë ekranit tonë 60 888 39. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, hidhemi tek biseda, ndërkohë që telefonatat janë në studio. Më ndihmon dhe regjia të jetë telefonata në studio sepse nuk e dëgjoj, nga ana tjetër di që është. Alo? Po, zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ka rënë linja. Mirë, më presim një tjetër. Ndërkohë vazhdojmë bisedën. Okej.
Dhe po thoja pikërisht të gjë, që menopauza është periudha në cilën këto fibromioma pushojnë se ekzistuar ose atrofojnë ato lloj nivele që nuk bëhen më problematike. Dhe mjeku mund të mbajë dhe një qëndrim pritës kur gruaja shumë afër moshës së menopauzës për t'i ndjekur në mënyrë periodike dhe për të pritur derisa të kalojë në menopauzë fiziologjike që të shpëtojë një ndërhyrje kirurgjikale ose një trajtimi hormonal. Në mosha fare të reja, në rast se kemi të bëjmë me mishën e huaj, a kemi efekte anësore? Atëherë, mosha shumë të reja, i referohemi moshave në cilat... Zonjë, përshëndetje? Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët në studio? Po, kisha një pyetje për doktoreshën. Patjetër, cila është ajo? Atëherë, jam 37 vjeç dhe së fundi jam diagnostikuar me mjoma. Ndërkohë dhe me një kist 2 cm në vezore. Desha të dinja. Kush është procedura më tej, pra duhet të bëj rezonancë, ndërkohë që analiza e saj që në 25 më ka dalë e lartë, më ka dalë 83. E kuptoj. Kush janë hapa që duhet të ndjek më tej, dhe pyetja tjetër është kush është mënyra më e mirë e diagnostikimit, sepse dua që të kem fëmijë. Pa dëmtuar mitrën, qoftë edhe ndërhyrjes, kush është ndërhyrja më e mirë. Më e mirë. Dhe është më mirë të trajtohet me ilaçe, apo duhet tjetë ndërhyrje. Okej. Zonja është 37 vjeçë. Faleminderit juve për telefonatën, edhe e doja edhe unë këtë pyetje, më vjen mirë që bëri telefonatën. Atë shtatzania është temë e rëndësishme që lidhet edhe me fibromiomat dhe me mundësitë e fertilitetit në të ardhmen. Zonja ka fëmijë? Jo, tani jo. Okej. Ju keni kohë që tentoni të ngeleni shtatzana apo? Jo, nuk kam tentuar. Okej, shumë mirë. Për masat e fibromiomave? Okej. Për masat e fibromiomave, fibromioma më e madhe, me çfarë për masa? Me madhe është 5 me 4. 5 me 4 cm dhe lokalizimi i saj është e vendosur brenda mureve të mitrës? Po, një ndërto është brenda. Një ndërto është brenda. Të tjera janë në mureve. Atëherë, ky është rasti një fibromiome multiple, kur nuk ekziston vetëm një nodus i vetëm, por disa noduse të shpërndara në mitër. Duke qenë se ka përmasa 5 me 4, janë përmasat cilat relativisht japin simptomatik, nuk e di saktë se ku është e lokalizuar, megjithatë ato fibromiomat të cilat mund të kompromentojnë fertilitetin, përgjithsisht janë fibromiomat të cilat deformojnë kavitetin endometrial ose janë të lokalizuara në brendësi, sepse pikërisht aty ato krijojnë probleme për implantimin e embrionit, ushtrojnë efekte dhe rriten gjatë shtatzanisë, sepse edhe nëse shtatzania është e suksesshme, në 3 mujorin e 2 të shtatzanisë pëson një lloj rritje si rezultat i stimulit hormonal, i estrogeneve dhe progesteronit të lartë. Dhe duke i zmadhuar për masat e tyre, ato mund të bëhen shkak për një abort të 3 mujorit të dytë, mund të bëhen problem dhe shkak për të ngelur që në fillim shtatzane, mund të bëhen problem më vonë edhe për vazhdimsinë e shtatzanisë, sepse ushtrojnë efekte kompresive duke e zvogluar hapësirën brenda së cilës mund të zhvillohet bebi, mund të çojnë në lindje të parakoshme, edhe pasi kalojnë të 22 javët dhe konsiderohet lindje e parakoshme, ose mund të krijojnë probleme në varësi të lokalizimit të tyre për mënyrën e lindjes së një gruaje. Kur ato janë të vendosura dhe ushtrojnë pengesa mekanike në kanalin e lindjes, një grua nuk mund të lindi dot vetë dhe duhet të nështrohet një seksio cezariane. Kur i nështrohet një seksio cezariane, kur janë të kërkanë ca lokalizime tipike, aty ku bëhen incezionet e seksios, mund të provokojnë hemoragji shumë të mëdha gjatë dhe pas lindjes, sepse duke qenë se vendosen brenda strukturës së muskulaturës, mitra e ka të vështirë që të kontraktohet ashtu siç duhet dhe pas lindjes bëjnë hemoragjyra masive. Pra janë një problematik më vete fibromiomat në shtatzani. Por në qoftë se ju doni të ngeleni shtatzane dhe në qoftë se njëra nga këto fibromioma është e projektuar brenda hapësirës së mitrës ose brenda shtresës së brendshme të saj, atëherë një teknikë e cila mund të mos japi absolutisht asnjë lloj efekti në dëshirën tënde për të pasur fëmijë më vonë, është histeroskopia. Me histeroskopi eliminohet ajo miom që progredon drejt kavitetit dhe më pas lihet një farë kohë derisa kjo stres ta marri veten dhe ju mund të tentoni që të ngeleni shtatzane. Por fakti që këto fibromioma janë multiple dhe unë pa e pasur ekzaminimin përpara syve nuk jam në gjendje të gjykoj se nëse to do kenë ndikim ose jo në të ardhmen e shtatzanisë, në përfundimin e shtatzanisë. Nëse këto mioma multiple janë të lokalizuara dhe të dukshme dhe mund ta
pengon një shtatzani të mundshme, atëherë përpara saj mund të bëhen laparoskopi dhe nukleime të këtyre fibromiomave. Por fakti që janë multiple tregon që edhe pse mund të hiqen një pjesë prej tyre, disa edhe mund të mos arrije do që të hiqen dhe mund të ndiqen në mënyrë periodike pastaj gjatë shtatzanisë. Kjo është, do me thënë, ideja. Përsa i përket sa 125-ës, është një markus i cili është jo specifik. Rritet jo vetëm në fibromioma uterine, por rritet edhe në probleme të tjera ginekologjike. Është 83, nuk është se ka vlera të jashtëzakonshme, por është tipik që rritet edhe në fibromioma uterine. Rritet në endometrioz, rritet në kista ovari, rritet në sindromin inflamator pelvik, pra rritet në situata shumë të ndryshme. Gjithsesi nuk është me vlera për të shqetësuar. Përsa i përket metodave të diagnostikimit, sigurisht që ekografia është hapi i parë, me cilin diagnostikohet një fibromiom, ka raste ku rezonanca magnetike është e nevojshme, sepse i identifikon më mirë lokacionet e fibromiomave dhe raportet e tyre me uterusin. Prandaj ka një arsye përse mjeku ka kërkuar rezonancë magnetike dhe unë të sugjeroja që veçanërisht në rastin e fibromiomave me uterine dhe veçanërisht në rastin tuaj që dëshironi të keni një fëmijë, ta bëni për të pasur një tablo më të qartë të shpërndarjes dhe përmasave të tyre. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio zonjë. Një pyetje për doktoreshën. Patjetër, cila është ajo? Kam një vit e 3-4 muaj. Po? Që pak më poshtë se kanali urinës kam të them një kokër. Ta quajmë një kokër. Kam bërë dhe vizit dhe më kanë thënë që kjo mund të jetë një e thatë. Një të thatë, si mund ta quaj. Më kupton doktoresha? Po. Dhe më kanë dhënë një pomadë të zi për të lyer. E kuptoj. Okej. Dhimbja ka qenë më e madhe më përpara sa më arrinte deri në gjysmën e kofshës. Më përhapësh në fund të barkut dhe tek rrezat e kofshës. Okej. Mosha juaj zonjë është pak më e vogël, por që vazhdon dhimbja dhe kokra është pothuajse e njëjtë dhe preket me dorë, se është pak më poshtë nga kanali urinës. E kuptoj. Atëherë, me kaq pak informacion sa jep zonja, pa bërë një ekzaminim ginekologjik, ato një vizitë ginekologjike. Po këtë pomadën zonja e ka marrë pa rekomandimin e mjekut zonjë? Po me rekomandimi ka marrë. E ma ka dhënë doktoresha. Po. Doktoresha ginekologe. Po ginekologe. Te materniteti. Doktoresha mund të ketë dyshuar, ndoshta me kaq pak informacion sa kemi, nga mënyra se si e përshkruan edhe zonja, për ndonjë bartolinit. Po. Kistet e bartolinit ose inflamacioni i gjendrës së bartolinit shpeshherë shoqërohet kështu me tumefaksione të dhimbshme, zakonisht të lokalizuara në një rënlabje, anë majtas ose djathtas, dhe që përgjithsisht shkaktarët janë mikroorganizma biogene nga më të ndryshmit. E rëndësishme është që në qoftë se është një bartolinit akut, ai të hapet, të pastrohet, të merren antibiotik oral, të bëhet një lavazh i mirë lokal dhe në rast se ajo kokër persiston ose shndrohet në një kist në të ardhmen, mirë është që të bëhet një teknikë definitive trajtimi që quhet marsupializim. Janë teknika që bëhen pasi është konfirmuar saktësisht diagnoza, edhe me inspekcion, edhe me vizitë ginekologjike, dhe këto lloj teknikash mundsohen, janë kollaj të realizueshme. Madje edhe në kushte incizioni, hapja, dhënia e antibiotikëve bëhet edhe në kushte ambulatore, ndërsa marsupializimi është një teknikë e vogël kirurgjikale që bëhet me anestezi, por që është e pastron një herë për gjithmonë, domethënë. Cilat janë shkaqet dhe rreziqet për shëndetin, doktoresha? Shkaqet dhe rreziqet për shëndetin të një fibromiome. Shkaku është i panjohur. Nuk është një patologji për cilën njihet shkaku i qartë. Ka shumë faktor risku të cilët e predispozojnë dhe që konsiderohet edhe kjo si gjitha gjendjet e tjera tumorale si patologji multifaktoriale. Predispozicioni familjar është faktor kryesor, jo determinant, sepse është parë që mbi 50% të rasteve ka një antecedent familjar pozitiv. Për shembull, një nën që ka fibromioma mundësia që vajza e saj të vojë nga fibromioma të është pothuajse 3 herë më e lartë se sa tek rastet e tjera.
Është parë gjithashtu që faktorët të tjerë risku lidhen edhe me stilin e jetesës, dhe këta futen të faktorët e modifikueshëm. Gjithmonë më shumë akuzohet edhe dieta, mungesa vitaminës D, mungesa ushqyerjes me vitamina, me minerale, me perime, fruta. Përgjithsisht për konsumimi i mishit të kuq, konsumimi i fitoestrogeneve, preparateve ushqimore të cilat kanë efekte estrogenike, soja e tjera, karoteneve, është parë që kanë një efekt dhe duhet evituar. Duhen evituar në pacientët e diagnostikuara me fibromiomat, veçanërisht nëse ato kanë edhe antecedent familjar. Për zonjat dhe vajzat të cilat e kanë të trashëguara dhe janë diagnostifikuar me fibromiomat. Po, duhet ta evitojnë mishin e kuq, nuk duhet ta konsumojnë, doktoresha? Në mënyra të moderuara, nuk duhet të jetë dieta e tyre e bazuar ekskluzivisht në proteinat shtazore. Sepse është një stimulues. Megjithatë, gjitha këto ngelen në kuadrin e studimeve. Ka studime sot gjithnjë më shumë që bën për aspektin e dietës në fushën e fibromiomave ose dhe patologjive të tjera ginekologjike. Gjithsesi është një faktor që është kollaj i modifikueshëm. Pra ju thatë që duhet patjetër një në 6 muaj? Një në 6 muaj kontrole periodike, ginekologjike. Në rast se ne kemi të konstatuar me mish të huaj dhe riprodhues, një në 6 muaj bëhen kontrolet apo në qoftë se mjeku e gjykon që duhet të mbahet ky lloj qëndrimi konservativ. Në rast se pacienti është simptomatike, ka dhimbje ose ka hemoragji dhe patjetër që do t'i ofrojë një mënyrë tjetër trajtimi, që mund të jetë medikamentoze, dhe ndjekse, për shembull mund të vendosit dispozitivin intrauterin në rast se ka hemoragji dhe fibromioma të vogla. Mirena është një dispozitiv që vendoset brenda në mitër, që siguron dhe vetëm kontracepcion, por edhe ulje të fluksit menstrual, edhe mbajtje të gjendjes nën kontroll. Por përsëri kontrolleve periodike nuk ju shpëton dot. Në rast se ato kanë rritje të përmasave të tyre, nëse ushtrojnë efekte kompresive mbi organet e tjera fqinje, nëse se ndërdikohen apo bëhen shkak për hemoragji të pakontrolluar, atëherë kirurgjia është një trajtim që është i pashmangshëm. E kuptuar. Dhe shumë e qartë. Ndërkohë, ne do më presim një tjetër pyetje në këtë momente, një tjetër telefonat. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje telefonata. Mirë se erdhët në studio zonjë? Mirë se u gjeta. Ju na telefononi nga cili qytet? Nga Durrësi. Po, pyetja juaj, cila është? Pyetja ime është, jam 51 vjeçe. Edhe një herë, mosha? Jam 51 vjeçe. 51, po. Po. Po jo, datë në vini herë 3 javë, herë muaj. Edhe jo se mbin gjitha shumë, po kam vinje, kam shqetësime gjatë gjithë kohës. Në vamin kamët, në vamin krahët. Nuk e di tani, kam nga menopauza, se si puna nuk e di. Zonja ka bërë kontrole ginekologjike së fundmi? Që kur i kanë filluar të simptoma? Me të thënë vërtetën një nuk... Ka shumë kohë që kam të shqetësime. Kanë filluar të shqetësime. E kuptoj. Atëherë, problemet... Me falni se edhe një pyetje të pata. Po. Kam edhe goce 22 vjeçe. Po jo datë një vin, i herë mujt, po me vin shumë pas. E kam kontrollu, e kam vizitu, edhe ginekologu më ka thonë nuk ka si gjanë, nuk ka për të shqetësuar në gjanë kjetë. E kuptua. Doktoresha? Atëherë, përsa i përket zonjë, zonja është në moshën fikse atëherë kur fillon menopauza. Këto mund të jenë çrregullime ciklike, hemoragjitë e zgjatura ose mosardhja e ciklit për disa muaj rresht. Janë çrregullime tipike të periudhës së perimenopauzës. Gjithsesi është një periudhë në cilën gruaja duhet të vendoset në kontakt me ginekologun, një bilanc hormonal patjetër që duhet ta bëjë, një ekzaminim ekografik për të përjashtuar ndonjë problem tjetër organik që mund t'japi këtë lloj çrregullimesh. Për shembull, hemoragji të tilla të zgjatura që mund të vazhdojnë për disa kohë, mund mos jenë të lidhura vetëm me çrregullimet hormonale, mund të jenë të lidhura edhe me patologji të tjera prezente, polipe endometriale, gjendje hiperplazira endometriale. Pra, është në një moshë në të cilën shumë patologji ginekologjike të lidhura me endometri, me ovaret e me gjithçka tjetër, përveç se imbalancës hormonale që është fiziologjike në këtë periudhë, duhen determinuar.
duhen parë. Prandaj kontrolli me ginekologun duhet të jetë sa më i afërt, të jetë e mundur, një eko ginekologjike për të përjashtuar ndonjë patologji organike të mundshme që mund të shikohet, dhe pastaj një bilanc hormonal derisa menstruacionet të mos vinë mua. Në qoftë se gruaja vendoset një vit rresht pa menstruacione, atëherë nuk ka nevojë të bëjmë bilance të kësaj natyre, ka kaluar në menopauzë dhe merr trajtime të tjera që duhet marrë çdo grua në menopauzë. Mirë, do mirëpresim një tjetër pyetje në këtë moment, një tjetër telefonat. Përshëndetemi më njëherë me telefonuesin apo është larguar? Mirëpresim të tjera telefonata në numrin tonë të telefonit 068 60 88839. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje, unë dëgjoj zërin tim nga ana tjetër, ndërkohë do doja të dëgjoja edhe zërin tuaj. Mirë se erdhët në studio. Zonjë, lutem me ulim zërin e televizorit, më dëgjoni vetëm nëpërmjet telefonit në këtë moment. Në mënyrë të tillë të kemi një komunikim të qartë në studio. Vazhdojmë me pyetjen tuaj. Cila është? Unë jam një vajzë 30 vjeçe. Po? Dhe kam bën një abort, po abort me kokra. Dhe po pas ka një muaj e ca, do me thonë që kam menstruacione të tepërta. Dhe dhimbje mesi dhe dhimbje trupi të tepërta. Sa, do me thonë, gati 2-3 orë do të pinë nga i kokër për të qetësu. E kuptoj. A kam rrezikshmëri për shtatzani për më vonë? Okej. Do konsultohemi më njëherë me doktoreshën për pyetjen tuaj. Ju thatë që keni bërë abort medikal. Pas abortit medikal, normalisht është rekomandueshme që të bëhet edhe një eko për të parë nëse ka mbeturina ose jo që mund të kenë ngelur brenda në mitor, në rastet e një aborti medikal inkomplet. Ka raste kur abortet medikale janë inkomplete dhe hemoragjia vazhdon, dhe madje mund të përveç hemoragjisë mund të ketë edhe shenja të tjera shoqëruese, gjendje febrile, infeksion sekondar të mbeturinave të ngelura në kavitetet tjera. Unë këtë di se kur dhe sa kohë ka filluar kjo gjendje të zonja pas ndërprerjes së abortit medikal, gjithsesi një eko ginekologjike do t'ua sugjeroja. Që në momentin që gruaja bën abort, duhet t'ju ofrohet edhe një metodë tjetër kontraceptive, sepse sigurisht që është normalisht e prirur që të ngelet përsëri shtatzane. Gjithsesi duhet patjetër që të bëni një ekzaminim ekografik zonjë për të parë kavitetin tuaj, nëse ka ende mbeturina të abortit të mëpërparshëm, apo në qoftë se kjo gjendje e re ka origjinën nga diçka tjetër. Shpresoj të jesh sqaruar dhe duhet patjetër ta bëni këtë kontroll, ashtu siç doktoresha jon ju uzon në këtë momente, do doja të kaloj tek një tjetër pyetje, tek një tjetër telefonat. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. E kam telefonatën në studio. Do doja të dija nga cili qytet na telefononi, pyetja juaj cila është. Ndërkohë që telefonata të bëhet gati të jetë në studio, gjithmonë nëpërmjet numrit tonë të telefonit 068 60 88839. Do kalojmë tek pyetja e fundit, si diagnostifikohet kjo sëmundje e mishit huaj? Patjetër që në vlerësimin ginekologjik, sidomos kur ato kanë përmasa të mëdha, janë kollaj të palpueshme. Gjatë vizitës ginekologjike, mjeku ndjen që uterusi është jashtë përmasave të veta normale, mund të palpohen këto gungat e vogla në bark, shikojnë janë të lëvizshme, si janë të lëvizshme, çfarë raportesh kanë ato me organet e tjera, por ekoja transvaginale është ekoja e cila përcakton qartësisht lokalizimin e tyre, numrin e tyre, madhësinë, pra jep informacion më të detajuar. Në rastet kur kanë përmasa shumë të mëdha dhe kur diagnoza diferenciale mund të jetë vështirë, mund të ngatrohet me fibroma uterine ose dhe me masa të tjera adneksiale ose me adenomiomën. Ka raste kur mund të ngatrohen, se mos e moshat të mëdha kur rritja e tyre është shumë e shpejtë dhe zmadhojnë përmasa brenda një kohe shumë të vogël dhe në ekzaminimin në ekzaminimin ekografik transvaginal shifen masa shumë të mëdha që janë rritur brenda një kohe të shkurtër, mund të ngatrohet shumë kollaj edhe me një sarkom, prandaj ka edhe metoda të tjera imazherike që e sqarojnë dyshimin ekografik, është rezonanca magnetike sigurisht, dhe pastaj
kirurgjia, biopsia, ajo që vendos vullën dhe që përcakton natyrën e vërtet të formacionit. Shumë e qartë. Për sa i përket, ekzaminimi i tyre dhe diagnostikimi i tyre është shumë i thjeshtë, nuk të lë shumë vend për dyshime të mëdha. Megjithatë, ka raste ose lokalizime në të cilat ndonjëherë ke nevojë që të bësh rezonancë ose të kërkosh edhe metoda të tjera imazherike ndihmëse, por biopsia në fund fare konfirmon diagnozën. Faleminderit që ishe me mua në studio sot. Faleminderit, është e kënaqësi. Faleminderit. Do shiremi sërish me doktoreshën tonë për të diskutuar në të tjera puntata me lidhje me këtë patologji, me patologjinë e ginekologjisë, ndërkohë isha në studio me doktoreshë Ledja Toro, ginekologe. Falenderoj të gjithë ju të cilët na ndoqët deri në këtë moment, e për të gjithë ju që e keni humbur këtë puntat, mund të na ndiqni në kanalin ton në YouTube. Falenderoj gjithashtu Ateli Migena, e cila mundsoi veshjen time. Vetëm pas publicitetit do të jeri në shoqërinë e kolegës Elda Lame në edicionin informativ të orës 15. Bashkë, mirupafshim.